Qa do të thotë? Pra nga IP-t e këti institucioni janë sulmuar institucionet tjera. Dhe kjo të regon që ne virusin e kemi akoma në sistem, apo virusi jemi vetëne. Dhe realisht, pas disa fakteve të viteve të fundit, po shkojmë në pikën që 99% ky hakerim është i brendshëm. Nuk kanë lidhje iranianë. Kujt i intereson Gent që të jetë hakerim i brendshëm? Për çfarë arsye zhbëhet? Janë gjitha institucionet kryesore. Ti më përmend edhe bankat. Tani dakord, kjo shoku psikologjik që të krijohet kur të marrin Facebook-un e ti marrin të gjitha dhënat së shfunditës së jetës jonë private. Janë fëmijët, janë aktivitetet e tjerë tjerë. Po kur flasim pastaj për bankat, këtu pastaj është jemi me lëndë kuqe. Po të jap një shembull. Po. Si ka mundësi sa herë hapet një tender shumë i madh në aksh, me vlera shumë dhaja, kemi një zgjim të grupit të Telegramit Homeland Justice. Si ka mundësi që në grupin e Telegramit të Homeland Justice, që është me 3500 followers, që është ai i krijuari në fillim dhe ai që ka postuar në fillim, pra si të them Telegrami i parë që është hapur nga ky grupim, si ka mundësi që është hedhur një certifikat personal një personi që jeton Tiranë, është shirë për 7 sekonda dhe deri më sot nuk ka hetuar askush. Me atë certifikat ti mund të zbulosh në mënyrë shumë të qartë, teknike dhe të vërtetë se kush është pas atij Telegrami. Si ka mundësi që nuk hapet një hetim? Ajo certifikat ka një ID gjenerimi që tregon nëpërmjet logeve të serverit, pra që janë dhënat e sistemit të e-Albanias, tregon kush kompjuter, kush user ka gjeneruar të certifikat. Dhe ti me këtë mund zbulosh kush është pas ti Telegrami. Si ka mundësi që pas 4 muajsh që ky grupim hacker është në Telegram ishte në gjumë, në momenti që unë bëra një konferencë dhe publikova evazionin fiskal dhe faturat fiktive në përmjet kompanive që kanë fituar tendrat e akshit, miliona euro, u zgjua dhe tha ne jemi akoma këtu. Si ka mundësi që sa po u anullu tender i madhi certifikatave dhe vulloses elektronike mbi 100 milion euro mos gaboj, ky grup u kujtua dhe u zgjua dhe sulmoi një server të parlamentit që ka qenë më përpara i hakeruar, pra në kohën e në hakerimin e parë. Si ka mundësi që ky server nuk paska sisteme sigurie pasi kemi investuar 40 milion euro, pasi është përfshirë Microsofti, pasi është përfshirë FBI, dhe ky sistem që ka lehtësisht i hakeruar dhe u sulmoka nga IP-t e akshit, pra nga IP të networku të brendshëm të tyre. Si ka mundësi? Këto janë disa pyetje teknike që kushdo që merret me teknologji informacioni dhe ka njohuri bazë për teknologjinë informacionit e kupton që kjo është një lojë e brendshme dhe unë mendoj që këtu kemi rastin unikal në botë që serverat ose sistemet tona hakerohen nga një grupim i brendshëm dhe shteti po shantazhohet në mënyrë konstante për tendera të caktuar.